Si do hiqni njollën biografi me ambasadën amerikane dhe me Amerikën, përgjithsisht? Besoj se... Ju dhe pa din që keni bërë, keni depozituar në Francë, apo jo? Unë zgjova, nuk besoni asket më fal, drejtësi pikrisht, amerikane? Në qofë se ju i referohi, çfarë zgjodha unë? Besoj, unë zgjodha një taktik që, ose një qëndrim, që nuk dita a këtë zgjedhë kush tjetër. Dinjitetin. Që ishte? E tha. Pa. Unë zgjodha... Të përbalën. Unë zgjodha përbaljen për dinjitetin tim. Kam patur 15 ofertë ose më shumë. Shumë interesante, se nuk e keni sqaruar këtu që keni pas 15 oferta. Oferta nga... Po, tani, mos është mendje madhësi kjo që... Jo, jo, e shpjegoj se, jo, bravo, shumë, jo, absolutisht. Dhe oferta... Janë ofruar që ta zgjidhin problemi dhe ju s'doni ta zgjidhni? Po, jo, po, oferta, shiko, në qoftë se dikush afrohet për të zgjidhë problemin ligjërisht, se ndryshe s'ka kuptim, ai duhet të regjistrohet si lobist. Si lobist. Është ligji amerikan, për ndryshe ai nuk mund të bëjë një hap. Për ndryshe shpallet ligji amerikan e kërston. Pra kam patur mbi 15 oferta të tilla dhe i kam refuzuar. Pse? Do të them pse. I kam refuzuar sepse me bindjen absolute se ka se është një vendim sinemateria. Zero. S'ka lënd. S'ka dëshmi. Zero. Zero. O zoti Berisha, prit një minutë tani këtu. Po. E dyta, kështu që unë nuk mund të negocioj për një vendim sinemateria. Nuk ka negociat. Jo. Dhe gjyqi, nuk kam shkuar për të atakuar vendimin unë. Se edhe në gjyqi mund të atakoja vendimin. Kishte një klauzol, si pas... Ju kërkuat provat. Juristëve, jo vetëm, jo, jo, kishte, jo. Ndryshe, ndryshe. Abuzime detyre. Jo, jo, fare, shpifje. Për shpifje, abuzime detyre. Vetëm shpifje. Në gjyqi kam shkuar për shpifje dhe unë do i mahem kësaj linje. E dyta, çfarë kam bërë? Kam bërë gjithçka për transparencë. Mund të mirja një kompani PR-i, nuk mora, se nuk e përjashtoja në trajnë, nuk ishte lobim PR-i, për është marrë një po. Por, Gjertani kam arrit, jo shumë, po jo pak, përsëri. Po, Gjertani është pranuar pa dia për shumë? Janë, më falë, janë... Shumë se thonë se duhet të rishni. Një minutë, dalim po, janë mbi 20 artikuj, por dhe liber, po, që janë në Amerikë. Liber që është bërë bestseller, numri një, i shitur në Amazon, në zhanin politikë. Që thot që juve ju ka goditur Sorosi. Që fakt që provojnë këtë që themun. Që provojnë këtë që themun. Pra ju thoni që s'ka asnjë dëshmi kundër jush, asnjë akuzë. Absolutisht nuk do nuk kur, edhe s'ke për të gjetë kur. Po mi po gjatë edhe gjatë 30 vjetëve të tranzicionit ka pas me qindra akuza në Shqipëri. Jo, një minutë. Me qindra, jo 1 2 3 ose 5, ka pas shumë akuza, pafund, edhe të mëdha. Absolutisht jo, prit një minutë. Kan qenë që të gjitha sinematerja. Kan qenë akuza politike, thonë jo. Të kryekput politike dhe mënyrë absolute, që të gjitha, çfarë ka qenë ai fëmijëve të mi, kanë qenë të janë rëzuar në gjykata nga vitet 2013 e këtejsit, me përpara nuk i lejoja. Kisha vendos ligj që mos padisin mediat, mas viteve 2013, dhe më falë, edhe në një pjesë të viteve 2009, sepse i morën politikant, dhe sa heri sulmuan politikant, ata shkuan në gjykat dhe fituan, nga vitet 2013 e këtej kanë padit dhe që të gjitha qoftë këtu, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata kanë fituar në kuptimin në Shtetet Bashkuara. Gjykata e gjeti shpifjen, por i than djalit tim, i cili çoi çështën gjerë gjykatës supreme, i than se shpifja në Shtetet Bashkuara për të dënuar duhet që autori i shpifjes ta ketë ditur që shpif dhe ta ketë bërë me malignitet. Për personat publik, për nëse nuk dënohet.